Jemi rikthyer në studio të ndëruar shikues, edhe tashmë, si që përmenda edhe në fillim të emisionit, të flasim kështu për aktivitetin e shoqatës PEA në New York dhe kam nderin dhe knatësin që pranë meje ta kem zotrin Raymond Zeka, i cili është kryetari i shoqatës, si dhe Adriatic Shala, sekretar i kësaj shoqate. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjem. Faleminderit shumë fillimisht qyshe gjetët Kosovën, po respektivisht të PEA. Mirë, si gjithmonë, na vim gati çdo vit, edhe po shohim ndryshime normale, edhe sa që vim do gjana pozitive gjithmonë shohim. Edhe kem qef ti shohim ato gjana pozitive, ato negative nuk i shohim kur, kështu që Kosovën gjatë e shohim mirë. Mirë, tek PEA-n. po të merr malli për PEA-n. Çfarë them? Sa do që gërbeti diku i doket i lehtë, është i rëndë shumë, Nuk është. por për qytetin e lindjes, vendin ku jemi rrit, normal që kemi mall gjithmonë, po falë shoqnisë që kemi në New York, disa anëtarë familjes, po na lehtësohet pak. Unë thash para se të hynim kështu në emision, thash që shambull ka tash fati i shqiptarëve ka qenë që të shkojmë në mërgim, edhe shambull qytetarët që janë nga Prishtina, janë Londër më shumë, shambull Gjakovartë janë Belgjikë shumë, pjesa tjetër në Gjermani, mos ndalemi, po e di që ka shumë qytetarë PEA-s që janë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe që sa vite jeni atje fillimisht? Unë jam prej vitit 2006, ka 18 vite tash që mbohen, mirë për në atë kohë nuk ka pas shumë, po mendoj shqiptar ka, edhe në atë kohë ka pas, mirë për qytetit PEA-s nuk ka pas shumë. PEA-s e kohë është, muj me thonë që është 10 fishu numri i bashkëndetarëve që kanë emigru atje. Edhe normal të një, edhe ideja dhe sfidat jenë shtu për mi ndimu njën i tjetrin. Mi për tash në këtë kohë, kemi një numër statistika skemat, nuk kem të sakta statistika, po mirë po është një numër shumë i madhe i Besoj që e vrenit e ka, po jo, se tash vijin të ri, ambienton, ju ndimoni besa. Po, vrejet e vërtet është vrejet shumë, tek ne vrejet, vrejmë shumë akullaj, sepse Shoqata PEA është si qendër e të posardhurve në New York. Jemi qendër e informimit, qendër e ndimimit, e vrejmë që kemi ndryshim drastik në anën e ardhes njerëzve, është Mirë, të të flasim për shoqatën, edhe ju e keni, do të promovëni faktikisht një monografi që ka të bëj Shoqata PEA New York, kështu e keni bën, ndoshta tash te valoni këtu edhe fokusohet. Kështu që na tregoni për punën e shoqatës, se sa keni fillu, tash besoj që ju mbot disa vite, apo jo, kontribut. Unë kisha pas qef me fillu me historikun e shoqatës për ata Patjetër. Që nuk e njohin punën e shoqatës. Shoqata apo bashkëndetarë që kanë qenë të parë atje të qytetit PEA-s, ka fillu dikur iniciativa, ka fillu dikur vitet e 90-ta. Mirë po zyrtarisht, ku edhe u regjistru shteti i New Yorkit, ka fillu punë me 27 shtatorë 1998. Edhe gjithë kjo ide për të formuar shoqatën u bë duke pas situatën sociale, politike, ekonomike, edhe nevojën për të ndihmuar popullit edhe vendit vendlindjes. Edhe jo Edhe jo, kam fillu strukturat e para shoqatës, ku kem filluar normal me konsolidimin e komunitetin mas pari, edhe me punën i kem qitë objektivat që duhet bazohet shoqatën. Falë, besoj që mund është me vazhdu, se kemi pak probleme me mikrofon, besoj ti këtë ndimon kështu. Mund është me vazhdu tek, dhe e sot ta regulloj mikrofonin. Okej, për shoqatën... Qoftë edhe aktiviteteve së shtëllashe? Po, Shoqata merret me shumë aktivitete. Disa prej aktiviteteve janë piknikët e cilët e organizojmë që i kemi dy në vit, që mundohem të mbajmë në muajin maj dhe në muajin shtator, pasi që të kthehemi prej Kosovës. Dhe gjithashtu merremi me organizimin kur kemi festën e pavarësisë Kosovës dhe gjithashtu pavarësisë Shqipërisë. Po, Raymond, mund të vazhdosh, më falë, se e patë... Në regullë. Në regullë. Jo, kjo një histori e shkurt, ku kam fillu edhe strukturat e pa e shoqatës, edhe normali kënë atë, edhe është përmu o bo statuti shoqatës, me një regullore, që ku si mbasë sajtë veprej shoqata, edhe pikat kresoren që në bazohen, se duke me nduar gjithmonë që
edhe ta ndihmojmë njëri tjetrin si komunitet atje, që mos asimilohem shpejt, të rrim traditat, të rrim kulturën. Mirë po, sfidat, çdo vit kanë filluar të shtohen sfidat për komunitetin, se të ardhmen ka pasur shumë më shumë, kanë filluar të ardhmen bashkëtarë vinë shumë më shumë. Edhe siç e cekëm më parë, shoqata është bërë si një pikë konsulate, ku çdo bashkëtetar ka ardhur ta kërkojnë një ndihmë, çfarë do ndihmë, ta kërkojnë një ndihmë që të stabilizohet ose të ambientohet. Njëjtën kohë normal kena mendu edhe për komunitetin atje me aktivitete, me gjitha ato që jasin. Në shoqat janë vetëm i pranoni vetëm ata që janë nga PEA, apo ka edhe shqiptar tjerë? Jo, kemi edhe nga qytetet tjera, mi po iniciativa ka qene para disa qytetarve PEA-në, se në atë kohë, edhe sistemi ma për para ka për gjitha qyteteve, New York ma shumë di ka qytetit PEA-s, të ardhëm. Edhe ata të parë që i kanë fillu këta, edhe shumërë thojmë na që në bashkan gjitën, edhe jam një ndrojmë se së është problem. Jo, banin PEA-s. Jo, mi ndro. Jo, visë dhe dinë se nuk e kena problem ato. Nuk është të lashë. Ja, nuk e kem të lashë ato, mi po kem atë qyteteve tjera. Jo, kem Gjilanit, kem Vushtris, kem Prishtines. Gjithandesh. E vërtet, sidomos shqiptarët që janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta edhe pse janë shumë më largë se në Evropë, gjithmonë ka për ta një dashuri kështu edhe më të madhe, duke ditë kontributin që kanë pasur qoftë në kongres, po qoftë edhe mbërkata jonë që ka qenë fantastike atje, duke ju përfshi juve, po dhe gjithë shqiptarëve që janë atje. Po më intereson, po i shoh disa fotografi shembull, po i shoh një përmbledhje besoj të shumë viteve, apo jo? 25 vite. 25 vite, po shoh shembull fotografi qoftë të politikanëve që kanë qenë atje në vizitë, po qoftë edhe të bashkëqytetarëve. Sa ka qenë e vështirë kështu me i përmbledh krejt në një monografi kështu për gjithë punën, se besoj që nuk ka qenë edhe e lehtë, apo jo? Gjithsesi. Spari, para se të filloj të foli për monografinë, kisha pas shef edhe ta përshëndes dhe ta falenderoj autorin që na ka ndihmu, zotin Reshat Nurboja, i cili mënyrë vullnetore na ka ndihmu. Ndërsa përmbledhjen e kësaj monografisë ka gjatë diku një vit. I kena mendu ato që janë ma të rëndësishën, i kena përfshi këto, gjitha takimet atje me komunitet, takimet me kongresmen, me senator, si kurse edhe takimet me zyrtarë tonë qendrore, që kanë ama për vizit, nuk ka qenë shumë, da mi po ato që kanë qenë zyrtarëve këto. Njëjtën kohë, edhe si shoqat, që shenë atë lajmërum atje, na si shoqat humanitare, mi po ku ka qenë puna e vendindjes atë dhëut, e kena ndru qasim, pa kena marë me gjanët tjera. Që ka kërku vendi. Po gjitha jena mundu t'i paracesin këtu, dhe mos ta harojmë, në qovë se kema arru, kërkojmë djesë, dhe në liber kërkojmë djesë, ka mu që që kema arru në dhej fakt, ose në dhej jemë, mi po, jena mundu gjitha t'i përshin këtu. Është shumë punë kështu shumë e madhe, 25 vjetë, po shumë fotografitë ndryshme, qoftë juajat, po edhe shumë qytetarve tjerë nga gjithë Kosova, që keni kontribu edhe normalisht që nuk është letë nga atje me kontribu, duke di që jeni lërë nga Kosova, dhe është ajo kënë nga kështu e famshme, lërë nga Amerika nga Kosova. Mirë, tek për aktivitetet, përmendi paka shumë, Raimondi tha që ka punë shumë të madhe, po e përmendi që për pavarësi jeni kështu më të organizuara, po edhe të tjera, besi që mundesh me nga të rëgu pak që shkojmë kjo pjesë. Po, kjo pjesë që shkojmë, po fillojmë me dy piknike që i organizojmë. Fjalla piknik e ka kuptimin të nga ma shumë qefit, po dëshira jonë për me organizu piknikën për shoqatën PEA-s është afrimi, bashkimi i gjithë neve, fëmijëve tonë së bashku, që të njohim sa ma shumë njëri tjetrin, dhe pasi që jemi largë Kosovës, bile atjet jemi afer të gjithë së bashku. Kemi fatin, kemi në përpiknike, kemi ngritje të madhe të njerëzve, gjatë që si vjetë për ne ka qenë rekord, kemi mbriti, mbledhim 220 persona kanë qenë në piknik, e qka është që neve në u ka bu qefi shumë i madhë, i kemi pas afer 70 fëmi. Ajo që ka kemi pa të fëmi, që si u arëktojshin me lojnat të ndryshme, ajo kishtë shumë rëndësi për neve, që është të fështirë në gjyrbet, i bësh bashk gjitha të familje, gjitha të fëmi, ku patën fatin edhe me disa ndimesa i organizum
disa aktivitete, jo turnir të futbolit, jo organizum edhe një pjesë të këndimit, karaoke, të vizatimit. Normalisht që edhe merrem me organizimin e pavarësisë Kosovës dhe Shqipërisë. Edhe aty mundohemi sa më të thjesht me konë, po sa më të bashkuar, të mos harrojmë komunitetin, të jemi sa më të bashkuar. Ato janë qëllimet tona. Qëllimi. Rëmënd, sa një të naqën me pozicionin e shqiptarëve nga tras New York, besoj që ka shumë shqiptarë suksesshëm, edhe ka pas edhe para luftës, tashmë pas luftës edhe më shumë, ka të atilë që kanë gastronomi të jashtëzakonshme, restorane ndryshme, kompani, të dhëtë mo nuk është që ne vetëm bëjmë punë kështu do si do, në kuptimin që ta shqiptarët atje edhe si komunitet janë më, po them, kështu më homogene dhe kanë besoj suksese, gjithë që mund t'ju ndimojnë edhe në komunitet, apo jo? Po, gjithësësi. Çdo vit, normal, çdo vit kena shqiptarët cilët, tani, për momenti, kena edhe shqiptarët cilë punojnë edhe NASA, kena edhe në drejtësi, kena edhe në polici, po mendoj postet lartë, ashtu se kena institucionale, normal, edhe raportet normal, jënë të shku edhe shkollë po krynë gjithë, po krynë shkollë, kolegje, famshme, edhe po përparojnë. Komuniteti janë është çdo ditë më shumë po përparojnë edhe po shpohinë ato institucionet e shtetit Amerikës. Normal, edhe ajo është një ndimese madhe, mi po qatë ndi mundën, na po mundohëm që ato eksperiencë atyre, të një famnyre të importojmë edhe në Kosovë, që të ndimojnë edhe Kosovën, që të ndimojnë edhe Kosovën, që në 10-15 vitet e ashem, unë e besoj që këna e pas një vend tjetër shumë atë lartë si komunitet në shërshinë Amerikane. Mirë, te kemi krejnë fund, mundohë akështu që me i përmbledhë, tha që vini njerë në vitë, apo? Njerë në vitë gjithësysh, po ndodhë 2 dhe 3. Edhe 2 dhe 3. Mirë, për gjitha ta që përnashojnë, ku mujnë, besoj edhe shqiptarë që vinë tash, ku mujnë mjë kontaktu që me ardha tje, me kontribu bashkë, besoj e një të hapën për gjitha ta që dëshërojnë mjë bashkan gjitha. Ne zyren si zyre e kemi në Bronx, që gjithë në gjohin në Arthur Avenue, dhe aty kemi zyren, kemi kontaktet, kemi Facebookun, kemi Instagramin, kushdo që kanë nevoj për ndim, kushdo që kanë nevoj për pun, atë dhe lirisht dhe drejtojt e ne se besoj që jemi njëndër qendrat më të forta për këto ndimesa që të i bajmë. Unë ju falenderoj shumë, ke shumë knaci që ju patëm studio, shpesojmë që herën tjetër të ju kemi më ma gjatë, po pse jo dhe ne të vijim atje dhe të ta pse jo, ta kemi ndo një reportaj shtu për shqiptarët atje dhe për punën e ju i që e bëni. Falimderë shumë. Falimderë shumë. Falimderë shumë.